Në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar është referuar dhe një informacion lidhur me atë që kanë konkluduar antarët tanë dhe ekspertët tanë për gjatë punës intensive të komisionit të posaçëm të reformës territoriale. Dhe mund t'ju informoj që të gjithë antarët tanë dhe ekspertët kanë konkluduar se mes propozimeve për më shumë, një numër më të madh bashkisë dhe propozimeve për më pak. Besoj që edhe në seancat dëgjimore që janë zhvilluar, ka pasur propozime edhe për zvoglim, edhe për zmadhim të numrit. Kështu që në këtë këndvështrim, nisur dhe nga fakti që vetëm 7 vite kanë kaluar që nga reforma e fundit, nisur dhe nga fakti që të gjitha shërbimet publike në të gjithë territorin janë përmirësuar për shkak të kësaj reforme administrative territoriale. Nisur nga fakti që ne jemi një ndër vendet që kemi përmirësuar dhe shërbimin, do ta quaj unë, ose kemi kaluar një pjesë shërbimeve online duke rritur aksesin e drejtë për drejtë të çdo qytetari. Dhe shumë e shumë arsye që një moment unë dhe bashkë me kolegen Denaj do të marrim një komunikim më të gjerë me ju për të shpjeguar gjithë qëndrimin tonë. Kemi konkluduar që pozicioni ynë në Komisionin e posaçëm të reformës administrative territoriale do të jetë të qëndrojmë ndarjes aktuale administrative territoriale me 61 bashki dhe 12 qarqe. Faleminderit.